nuk është më një telenovel, por një nga historitë më të pabesueshme të krimit në Shqipëri. Edenj, për Narcos dhe kartelet, se si ata që deri dje ishin miq, dhe më pas u bën armiq, hakmarrja e përbashkët për miqtë dhe të afërmit e vrarë, duket se i bëri edhe një herë bashk, tashmë, për të smbrapsur kundërshtarët e tyre, të cilët kishin përvecuar terrenin dhe po i qëllonin në pragun e dyerve të tyre. Kjo duket se është edhe historia e Ervis Martinaj, jashtë quajtur i mbreti kumarrit në Shqipëri, i zhdukur pa gjurmë që nga gushti i vitit 2022, dhe Arben Dokës, ishte deputet i Partisë Socialiste, i cili, në dhjetor të vitit 2017, kishte humbur në Lezhë, në prit, te dera e shtëpisë, vëllain Aleksandër Ndoka. Dhe për t'u hakmarr për humbjen e vëllait, lidhi një urtakrim Ervis Martinaj, i cili, edhe ky nga ana e tij kërkonte shpagim për kundërshtarët e tij, të cilët kishin shkuar shumë lart në goditjen e tyre, duke eliminuar ko pas kohë ushtarë të rëndësishëm të mbretit Bigjozit. Apo e thënë ndryshe, i kishin prerë krahët e armatosur Ervis Martinaj. Por nëse deri këtu, ajo që mund të bënim ishte thjesht të hamenconim mbi atë që po ndodhte, apo të lexonim skakjerën e krimit, se si ajo po rallohej nga gurët e saj, pa kuptuar qartë se kush i lëvizte apo i hante figurat në fush. Tashmë SPAK dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, me prerjen së fundit të 50 fletaresteve në kuadër të operacionit më të madh të ndërmarrë ndonjëherë nga drejtësia, të goditjes së grupeve kriminale, ka mundur të zbardhë disa nga ekzekutimet më të rënda të ndodhura në Shqipëri në harkun kohor të 15 viteve të fundit. Ngjarje të cilat kishin mbetur pa autor, por që në qendër të kësaj përplasje të përgjithshme me viktima të shumta, duket se ishin krerët më të lartë të bandave në Shqipëri, të cilët ishin bërë bashkë kundër njëri tjetrit me qëllim finalizimin e plot të hakmarrjes së tyre. Prokuroria e posaçme ka evidentuar kryerjen e veprave penale të rënda nga 7 grupe të strukturuara kriminale me fuqi të konsiderueshme dhe me shtrirje gjeografike të aktivitetit të tyre kriminal në disa nga qytetet kryesore të vendit, si Tiranë, Durrës, Vlorë, Lezhë, Fushkruj dhe Rrëshenë. Por cila është lidhja Ervis Martinaj me grupin e Arben Dokës? Dikur ishte deputet i Partisë Socialiste, i përzën jashtë parlamentit për shkak të ligjit të dekriminalizimit. Dhe çfarë i bëri ata bashkë kundër klaneve të tjera kriminale? Dhe kush janë këto klane që kishin shqetësuar aq shumë rehatin e bosit Kumarit, ajsa të ndërmerrte një revansh? Por që fillimisht i duhej një ortakri. Sipas të dhënave që disponon emisioni në Shenjestër, më njëherë pas vrasjes së të vëllait Aleksandër Ndoka, me ngjesin e datës 9 dhjetor 2017, vetë pak metra larg banesës së tij në qytetin e Lezhës, ish deputeti socialist Arben Doka nis kërkimet e tij se kush mund të jenë autorët e mundshëm të ekzekutimit të njeriu të tij të afërt. Edhe pse ka dyshime lidhur mbi emrat përveçëm, ai nuk është ende i bindur mbi autorin e vërtet. Pikërisht për këtë arsye, ai thërret për të bërë be disa nga personazhet e botës së krimit. Kumidis personazheve që dolën dhe bën be se nuk ishin gishtë në vrasjen e Aleksandër Ndokës, ishin edhe Durim Bami, i njohur si një nga të fortët e Niklës, dhe Leksi Idruve, biznesmen e Lezhë, i përfshirë për kështu në aktivitet kriminal. Por ndërsa Arben Doka kishte hallet e tij dhe ishte në gjuetim për gjetjen dhe eliminimin e vrasësve të vëllait të tij, ai kishte të pamundur të realizonte vetëm këtë mision. Ndaj ai thret në ndihmë Ervis Martinaj, i cili edhe kë nga ana e tij po shikonte se si po i ngushtoi laku dhe po i vriteshin bashkëpunëtorët një nga një. Dhe në pamundësi për të mbledhur forcat e paksuara dhe dopsuara nga plumbat që po i kornin ko pas kohë të fortët e tij, ai vendos të lidhë një ortakri me Arben Dokën, ku pakti do të ishte që të dy do të bashkonin fuqit, sa herë ata do të rrisnin në armë njëri tjetrin. Pra një ndihmë reciproke, ku patjetër në ndihmë do vinin edhe njohjet e tyre në polici, që do i furnizonin me informacion lidhur mbi lëvizjet e kundërshtarëve. Pasi lidhën aleancë me njëri tjetrin, këto dy grupime ranë në kontakt me grupime të tjera kriminale dhe rekrutuan vrasës me pagesë, të cilët veprojnë kryesisht në zonën e Fushkrujës dhe atë të Burrelit. Një nga këta kundërshtarët përbashkët të Ndokës dhe Martinaj, emri të cilit ishte shënuar prej tyre me rreth të zi, ishte Durim Bami, një personazh i përfshirë në ngjarje të shumta kriminale, por dhe me DNA për shumë të tjera që kanë ndodhur në këto vite. Ku Arben Doka
në njërin krah. Por interesat të veta dyshonte se Durim Pami ishte i përfshirë në vrasjen e vëllait të tij. Arben Doka është i angazhuar me qëllim vrasjen e shtetasit Durim Bami për shkak se dyshon si autor kryesor dhe organizator i vrasjes së vllait të tij, shtetasit Aleksander Ndoka, e ndodhur në Lezh më datë 9 dhjetor 2017. Ai shprehet se është i interesuar të vras Durim Bamin dhe vllain e tij Walter Bami, por edhe persona të tjerë nëse do të jenë në prezencë të tyre. Me qëllim realizimin e vrasjes, Arben Doka bashkëpunon me lidhjet e tij familjare dhe shoqërore. Ervis Martine nga krau tjetër mendonte se Bami i frikshëm kishte lidhur aleancë me vëllezrit Duka dhe po punonte me ta që të hiqte qafe bosin e Kumarit. Pasi ky fundit thuhet se kishte marrë pengë dhe dhunuar në një garazh në zonën e Freskut në Tiranë, babai i vëllezërve Duka. Dhe këtë të fundit mendohet se vunë në tavolinë të gjithë pasurinë e tyre për të goditur Martinën dhe grupin e tyre. Ku në harkun kohor të pakove, u ekzekutuan Santiago Malco, i konsideruar si krau i djathtë i Martinaj, i cili u bra më 17 gusht 2019, pranë zonës së njohur si Xhamllëku në Tiranë. Dhe më 13 nëntor 2021 në Unazën e Madhe në zonën e Astirit në Tiranë, u qellua për vdekje brenda makinës me të cilën udhëtonte Eriger Smiasi, si dhe shoku i tij Armand Dumani. Ervis Martinaj ka patur rolin e bashkëfinancuesit për kontraktimin e personave që do të angazhohen në realizimin e vrasjes. Ai siguronte informacion për vendodhjen e Durim dhe Walter Bamit dhe Gentian Koçit, dhe këto informacione ja përcjellte Arben Dokës. Ervis Martinaj ka siguruar automjetet për ndjekjen dhe vëzhgimin e objektivit. Pra thënë ndryshe, Martinaj do t'i përgjigjej me para ish deputetit Ndoka, me qëllim që ai të arrinte qëllimin e tij. Dhe për kokën e Durim Bamit dhe të vëllait ishin premtuar deri në 1 milion euro. Për të mundësuar eliminimin e sigurt të Durim Bamit, SPAK thot se dyshja Martinaj Ndoka thirrën në ndihmë njohje të tyre të vjetra në botën e krimit. Një ndër këto personazhe, në mos ndër më të frikshmit që ka parë bota e krimit, është edhe Emiliano Shullazi, i cili, edhe pse në burg vendosi të bashkëpunojë me Martinaj Ndokën, dhe brënda në qeri siguron një telefon të ekriptuar. Vetë Shullazi thuet se kishte përplasje me Durim Bamin, pasi dyshon të se kry fundit më 5 janar 2015, ishte pikrisht ai, organizatori atentatit të mbikalimi Kasharit. U tha po ashtu, se mbi Shullazin, qëlloj e mverë Stafuka, edhe pse ndaj ti, nuk ngrit asnjëherë akuz. Enver Stafuka, si thuhet, ju përbetua në spital Shullazit se nuk e dinte mbi këtë qelloi. Më vonë, ai u rrëmbye dhe u zhduk pa gjurmë nga një tokë me uniform policie, vetëm pak sekonda pasi ishte ndarë nga vëllezërit Durim dhe Walter Bami, miku i tij Gentian Betja, dhe Ramazan Raja, nipi ish deputetit socialist Rahman Raja, për t'i ardhur në ndihmë aleancës kriminale. Shullazi mësoi se kontaktoi Marklen Hakën, dikur mik i ngushtë i Durim Bamit, tashmë armik i tij. Marklen Haka, i njohur si Tuku, që ju kishte mbijetuar disa atentateve, informonte Shullazi në burg për lëvizjet e dy vëllezërve Bami, automjetet që ata përdornin, vendet që frekuentonin dhe personat me të cilët shoqëroheshin. Arben Doka, ndërsa siguronte të dhëna nga Shullazi, fliste çdo sekond me dhëndrin e tij dhe nipin Samuelin, djalin e Aleksandrit, për mënyrën se si do të ekzekutoi Bami. Në ndjekje të fortit të Niklas, u vendosën disa kontingjent të krimit, por nuk po ja dilnin dot. Ndoka mori pranë vetes edhe Gentian Betjes, edhe Naim Stafukën, përkatësisht mikun dhe vëllain e të zhdukurit Enver Stafuka, fati të cilit ende nuk dihet edhe sot. Ata dyshonin se në zhdukje kishte gishtë Durim Bami, ndaj u bën palmë ish deputetin. Të gjithë këta emra dhe shumë të tjerë e monitoroni në çdo hap të fortin e Niklas, edhe kur ndodhej me pushime në Sarandë. Plani ishte që ai të vritej teksa kthehej nga pushimet. Ndaj Ndoka thëriti në ndihmë Astrit Avdylin, që në këtë kohë ndodhej në burg, pasi ishte arrestuar në kuadër të operacionit Volvo 4, si dhe dilte në përgjime me ish-kryebashkiakun e Durrësit Vangjush Dakon në dosjen e bujshme 339. Sipas SPAK, Arben Doka bashkëpunoi me Aldo Avdylin, nipin e Astrit Avdylit, për vrasjen e Durim Bamit. Aldo Avdyli
i cili u strehua në lezh në ambientet e siguruara nga ish deputeti, dhe kur të ishte nevojshme të hynte në loj, duke ekzekutuar të fortin e Niklas. I vllai Durimbamit, Valteri, do të merrej peng. Rrugës, në loj hynë edhe Arben Mërkuri, i njohur si Maneci, i cili u vra në vitin 2022 në Durrës, i cili do të luante rolin e ekzekutorit. Ndërsa Gjindoi, vrasja të cilit u urdhërua nga Martinaj, po ashtu pati rol në vëzhgimin e Durimbamit. Ndoka, bëri pakt edhe me Bajrat e Shkodrës, konkretisht me Behar Bajri Brajovic, që nëse Durimbami shkonte tek shtëpia e tyre, ishin gati të grinin. Por i paduruar për të mbaruar punë, Arben Doka kërkon vrasës me pagesë edhe në Kosovë, si që është edhe kjo bisedë me Ervis Martinaj. Më datë 13 qershor 2020, Arben Doka bisedon me Ervis Martinaj dhe i tregon në lidhje me grupin e vrasësve me pagesë nga Kosova që ka gjetur. Arben Doka i shkruan: "Kam gjetë një grup nga Kosova që bëjnë super punë." Ervis Martinaj i përgjigjet: "T'ja pun pagesat e tyre." Por, edhe pse realizuan disa atentate ndaj Durimbamit, ky fundit mundi t'ja hedh paq. Por ndërkohë që Ervis Martinaj dhe Arben Doka janë në luftë me kohën për të eliminuar Durimbamin, as ky fundit nuk rrit duar kryq. Por organizohet njëkohësisht, si të mbrohet, ashtu edhe të sulmoj. Në zonën e Fushkrujës, grupi i kriminalit drejtuar nga Durimbami shfaqet në konflikt të hapur me grupet e Ervis Martinaj dhe Arben Dokës. Kështu, Durimbami për të mbrojtur vendos të bëj aleancë me kundështarët e përbetuar të Ervis Martinajt, Leonard Dukën dhe Indrit Doklen. Durimbami vjet më njerë në ndjeket Arben Dokës, bashkë me Gjelal Rajën, vëllajnë e ish deputetit socialist Rahman Raja, dikur kolekt të njëtit grup parlamentar me Ndokën, nisin të thurnin planin për ekzekutimin e ti. Indrit Dokle ish kreu i një prej fraksioneve të bandës së Durrësit, që i shpëtoi dënimit me burgim për jetë duke u liruar me kusht, do të siguron të informacion për levizjet e Ndokës, ndërsa Marklen Haka merë përsi për të gjejt togën e vrasësve. Durimbami, Indrit Dokle, Gjelal Raja dhe Marklen Haka janë organizuar me qëllim vrasjen e Arben Dokës më 28 janar 2021. Në momentin kur ky do të shkonte për qok në rrugën e Elbasanit, pasi kishte vdekur një gjyqtar nga Lezhë. Nga komunikimet e delse atë ditë, Durimbami shkoi në vendin ku mendoi se mund të vinte Arben Doka me qëllim vrasjen e këtij fundit. E priti deri në mesditë, por Ndoka nuk mbriti. Edhe një ditë më vonë, Durimbami komunikon me Doklen për të mësuar informacion të ri për lëvizjet e ish-deputetit Ndoka. Indrit Dokle i tregon se do të paguaj çfarëdo lloj shume për ta marrë këtë informacion, por nuk ishte ndonjë informacion të ri. Pavarësisht përpjekjeve të tyre, vrasja e Arben Dokës nuk u realizua. Por ndërsa Arben Doka dhe Durimbami nuk po arrinin njëri tjetrin për ta eliminuar, ish deputeti socialist i Lezhës investohet të mbyll llogarinë me Leksin e Druve, emri vërtetit të cilit është Aleksander Deda ose Aleks Ndreka. Një tjetër personazh me banim në Lezhë, për të cilin Arben Doka dyshonte se kishte strehuar vrasësit e vëllait të tij, Aleksander Ndoka. Dhe në planin për të vrarë Leksin e Druve, Ndoka thret në ndihmë nipin e tij Samuelin, dhëndrin dhe lidhje të tjera familjare dhe shoqërore. Por Leksi i Druve, ndaj të cilit sot ka një masë sigurie në kuadër të operacionit Metamorfoza, shpëtoi nga ekzekutimi pasi u mor në mbrojtje nga shteti. Nga ana tjetër, edhe Ervis Martinaj i aleat me Ndokën ishin vënë në ndjekje të kundërshtarëve të tij më të egër, vëllezërve Duka, ku grupi Ervis Martinaj mësoi se kishte thurur një plan për të vrarë Fatmir Hysenin, njohur si Doçia, dhe vëllain e tij Armand Hyseni. Për të realizuar këtë atentat, ai kontaktoi një emër të njohur të krimit në qytetin e Vlorës, Viktori Meraj, i njohur si Tori Gjihanes. Ervis Martinaj ka krijuar bindjen se Fatmir Hyseni dhe Leonard Duka në bashkëpunim me lidhjet e tyre, më 27 gusht 2019, kanë kryer vrasjen e shtetasit Santiago Malko, lidhje e ngushtë e tij. Me qëllim vrasjen e Fatmir Hysenit, Ervis Martinaj ka kontraktuar kundrejt pagesës shtetasit Viktori Meraj dhe Santil Nobasho.
Shuma e parave e vënë në dispozicion nga Martinaj për vrasjen e Fatmir Hysenit është 250 deri në 300.000 euro. Por nga krau tjetër, as grupi kundështar i Ervis Martinaj dhe Arben Dokës nuk kanë ndetur duar kryq. Pasi edhe ata, si shikohet, janë vënë në lëvizje për të eliminuar rivalet e tyre. Vëllezri Duka vihen në ndjekje të Martinaj dhe kërkojnë jo vetëm kokën e tij, por edhe të një prej pjesëmarrësve të grupit të tij kriminal, Erigers Miasit. Leonard Duka dhe Ervis Martinaj kanë pasur shoqëri prej rreth 15 vitesh me njëri tjetrin dhe kanë bashkëpunuar me qëllim zhvillimin e biznesit në fushën e lojrave të fatit, si dhe në administrimin e bizneseve të llojit hotele, lokale në zonën e Ish-Bllokut dhe të tjera të Tiranës. Po kështu, këta dy shtetas kanë bashkëpunuar edhe me qëllim zhvillimin e aktivitetit të paligjshëm të trafikut të narkotikëve me qëllim përfitimi. Por duket se kjo shoqëri mori fund pas dhunimit që Santiago Malko, miku Ervis Martinaj, i bëri babait të Leonard Dukas. Duka që me sa duket, nuk ja fali Malkos këtë poshtërim, por organizoi vrasjen e tij që nuk banoi. Konflikti midis Dukës dhe Martinaj ka nisur për shkak të një debati që Leonard Duka ka pasur me Santiago Malkon, shtetasin e vrarë më 27 gusht 2019 në Tiranë, i cili rezulton se ka dhunuar babain e Leonardit, shtetasin Muhammed Duka. Santiago Malko, që dyshohet se ishte i përfshirë në aktivitete të paligjshme në fushën e trafikimit të narkotikëve dhe krimeve kundër jetës, ishte lidhje ngushtë e Ervis Martinajt dhe Erigers Mihasit. Pikërisht pas vrasjes së Santiago Malkos, Ervis Martinaj bën përgjegjës për ekzekutimin e mikut të tij Leonard Dukën dhe lidhjet e tij. Nga ku Martinaj fillon të investohet për të vrarë vëllezrit Leonard dhe Erlis Duka dhe lidhjet e tyre shoqërore. Ndërkohë që nga krau tjetër, këta persona investohen për të vrarë Ervis Martinajn, Erigers Miasin dhe njohjet e tyre. Nga analizimi i komunikimeve, del se Fatmir Hyseni shfaqet si një person me eksperiencë në fushën e krimeve kundër jetës dhe është i angazhuar në mënyrë konstante për lokalizimin dhe vrasjen e Ervis Martinaj dhe lidhjeve të tij. Më datë 10 korrik 2020, Leonard Duka ka siguruar një informacion që Ervis Martinaj mund të jetë në plazh me një femër në dhërmi, tek një vend i njohur si Vin Bakalli. Për këtë arsye ka njoftuar Fatmir Hysenin dhe ky i fundit ka dërguar një person që i drejtohet me emrin Nipçe për të verifikuar këtë informacion. Por ndërkohë që Ervis Martinaj po përgatitej të fuste në kurth Leonard Dukën, ky i fundit mëson për planin e kundërshtarit të tij dhe organizohet ta zërë në befasi atë që deri dje ishte miku i tij, por që tani ishte armiku më i betuar. Në periudhën kohore, duke filluar nga data 1 gusht 2020 dhe në vazhdim, Leonard Duka ka siguruar informacion që Ervis Martinaj ka angazhuar disa femra me qëllim për t'i afruar pranti që ta nxirrnin në prit. Për këtë arsye, Leonard Duka njofton Fatmir Hysenin, i cili angazhohet për planifikimin e vrasjes së personave që do të afrohen për të vrarë Leonardin. Në këtë plan kanë marrë pjesë të gjithë pjesëtarët e grupit të drejtuar nga Leonard Duka, ku ky i fundi do të luante rolin e karemit, i cili do të takohej me këto femra në një vend ku terreni është i njohur mirë nga ai vetë dhe lidhjet e tij. Por vajzat nga Shkodra nuk erdhën në takim dhe kështu plani duket se dështoi. Ndërkohë që grupi Leonard Dukës mësoi se personi që do i fuste ata në kurth ishte Erigers Miasi. Edhe ky i vrar në një atentat në Tiranë disa kohë më pas. Leonard Duka dhe bashkëpunëtorët e tij kanë dyshuar se organizatori i takimit me vajzat atë ditë do të ishte Erigers Mihasi, i njohur me pseudonimin Boli, dhe një person tjetër që dyshohet se është punonjës policie që i thërasin me emrin Olci. Më datë 12 gusht 2020, Leonard Duka ka kontaktuar me femrat me të cilat do të organizonte takimin, por ato nuk janë treguar të disponueshme të takoheshin në këtë datë, sepse njëra ishte në Shkodër, ndërsa tjetra kishte angazhime. Hetimet e SPAK hodhën dritë edhe për një nga ngjarjet më tronditëse të regjistruara në kryeqytet, e cila për nga mënyra e realizimit u konsiderua si akt terrorist. Atë të ndodhur më 15 shtator 2020, rreth orës 18:50, në vendin e quajtur Ura e Nishrakut. U shpërthimi një sasie të konsiderueshme lëndë eksplozive të vendosur poshtë makinës Mercedes-Benz, me të cilin ai lëvizte,
latë plagosurën të shtetasin preng gjini. Fisi gjini, i cili është në hasmëri prej vitesh me fisin reqi, për plasit të cilat, kanë sjellë për pasoj shumë të vrarë, ku një prej ngjarjeve më të rënda të shënuara në zemër të rrëshenit, është ekzekutimi mafioz i Kastriot Reqit. Fillimin e janarit viti 2019, Reqi, pronari një televizioni lokal dhe i disa bizneseve, i cili u qëdhua në një distancë të largët nga një snajperist me përvoj, që rezultoj se ishte i veshur si grua, që të mos binte në sy. 5 vite më vonë, bisedat e zbërthyera në Sky ECC, zbulojnë se në loj për të vdar hasmin, ishte futur Elson Reqi, Nipi Kastriot dhe Gaspar Reqit, dhe ky ekzekutuar në Itali në 2017-ën. Elson Reqi, që rezulton nga hetimet se kishte pajtuar vrasës me pagesë nga zona e Niklës, për të vrarë prengjinin në shenjakmarje. Elson Reqi ka organizuar vrasjen e prengjinit si akmarje për vrasjen e xhaxhait të tij Kastriot Reqi. Ai fillimisht ka kontraktuar shtetasit Besian Xhixha, Enver Diva dhe Robert Laçi, ku ju ka siguruar këtyre të fundit automjetin, të cilin do ta përdorin për realizimin e vrasjes, si dhe ka instaluar një pajisje GPS në makinën që prengjini përdorte, të cilin do ta monitoronte nga telefoni Enver Diva. Besian Xhixha dhe Enver Diva rezultojnë pjesë e grupit kriminal të Nureddin Tumanit, sot i penduar i drejtësisë. Elson Reqi kontraktoi Arben Mërkurin, i njohur me Novkën Maneci, me qëllim që të vriste gjinin. Maneci, i ekzekutuar në 2022-shin, nis punën për të vëzhguar çdo lëvizje të hasmit të familjes Reqi. Ai zbulon se prej gjini kishte lidhur një aleancë me Aleksandër Laho, i njohur si Rumi, i cili mbijetoi një atentat tek mbikalimi i Shkozetit, teksa u thonte me ish prokurorin e Durrësit Arjan Doi. Elson Reqi informohet për këtë çështje nga Maneci, ndërsa vijonte përpjekjet për ta ekzekutuar gjinin. Nipi Kastriot dhe Gaspar Reqit mëson se hasmi i tyre banon në zonën e Selitës, Kodra e Diellit, dhe ka ftuar edhe një herë Besian Xhixhan, Enver Divan dhe Robert Laçin që të marrin përsi për vrasjen. Por këta të fundit kanë hequr dorë pasi sipas tyre në këtë zonë, ata do ta kishin të vështirë të largoheshin pasi të kryenin vrasjen. Këtu nisë edhe bashkëpunimi Elson Reqit me Fatmir Troplinin, i njohur si Miri i Pojës, djali Xhevdet Troplinit. Nga data 12 deri në 14 gusht 2020, Elson Reqi ka kontaktuar Arben Mërkurin që t'i siguroi ndonjë person që të kryej vrasje kundrejt pagesës në qytetin e Tiranës. Edhe për këtë fakt mësohet se Arben Mërkuri ka folur me Fatmir Troplinin. Nureddin Dumani nuk ka dhënë një çmim në momentet e para pasi kërkonte të dinte vendin se ku do të kryej krimi dhe objektivi. Nga shtetasi Fatmir Troplini është krijuar kontakti mes Arben Mërkurit dhe Nureddin Dumanit. Me qëllim, ai të dërgonte lidhjen e Dumanit tek vendi ku ishte objektivi prengjini. Nureddin Dumani nuk ka pranuar të japë çmim për kryerjen e vrasjes pa parë vendin dhe pa njohur objektivin. Arben Mërkuri ka informuar shtetasin Elson Reqi për negociatat që po kryen, dhe Elsoni kërkon të mësoj çmimin që kërkojnë në këmbim të vrasjes, por njëkohësisht i kërkon që të mos i tregoj objektivin. Më datë 14 gusht 2020, Nureddin Dumani kontakton me shtetasin Arben Mërkuri dhe nis një person për të shkuar për të parë vendin ku do të kryet vrasja. Gjatë kësaj kohe më ka kontaktuar nëpërmjet telefonit Sky ECC Fatmir Troplini ose ndryshe Miri i Pojës, ku më kërkoi që t'i bëja një nder, të vrisja preng gjinin për një mikun e tij që quhej Elson Reqi ose ndryshe Soni. Miri i Pojës më tha që ky miku im nuk ka shumë lek. Unë i thash që halli nuk mbyllet me pak lek. Mëtej Miri i Pojës më lidhi vetë me Sonin, ku Elson Reqi më ofroi 130 deri në 150 mijë euro për vrasjen e preng gjinit, por unë i kërkova 200 mijë euro. Negociatat mes Reqit dhe Dumanit ndërpriten kur ai mëson se i penduar i drejtësisë kishte kontaktuar Enver Divën dhe Besian Xhixhan, të cilët kishin dështuar për të realizuar vrasjen, teksa prengjini dilte nga shtëpia e Rumit. Por, teksa po haste vështirësitë në eliminimin e prengjinit, Elson Reqi vendos ta bëj ekzekutimin me shpërtim të telekomanduar, edhe pse më herët e kishte provuar sërish në makinën me të cilën lëviste gjini, por eksplozivi nuk ishte shpërthyer. Më datë 11 shtator 2020, në mbrëmje, Elson Reqi komunikon me një lidhje të tij ende të paidentifikuar, të cilit i tregon që ka bërë prova gjithë ditën dhe se pulti i telekomandës punon perfekt dhe tani është në Tiranë për ta vendosur në makinën që përdor prengjini,
Po në këtë datë dyshohet se Elson Reçi ka arritur të vendosë eksplozivin në makinën me targa AA903YG. Në ditët në vazhdim ai komunikon me Arben Mërkurin dhe i tregon që ka vendosur eksplozivin poshtë makinës së prengjinit dhe po pret që ai të hipi në makinë. Më datë 15 shtator 2020, Elson Reçi komunikon me lidhjet e tij dëshpëruar pasi prengjini nuk ka mbetur i vrarë, pasi nuk ishte ulur në kraun ku ishte vendosur lënda eksplozive, por në vendin e shoferit. Po për të ndjekur nga pas prengjinin, Elson Reçi i duhej patjetër ndihma e policisë, e cila mund të informonte në kohë reale për hyrjedaljet e tij nga Shqipëria. Ku nga biseda të del, se në shërbim të Elson Reçit ishin vendosur Klodian Shahini, me funksion shefi sektorit kundër trafiqeve të paligjshme, në drejtorinë vendore të policisë Lezhë, i cili kryente verifikime në sistemet e policisë së shtetit për lëvizjet e prengjinit. Elson Reçi kishte një komunikim të vazhdueshëm me Klodian Shahinin, i cili për llogaritë të tij verifikonte çdo makinë që ai dërgonte. Verifikimet të bëra nga Klodian Shahini për targa mjetesh, të cilat përfundonin në përdorues të tjerë të SKAJ ECC të përfshirë në aktivitete kriminale. Elson Reçi bëri çdo përpjekje për ta hequr qafe hasmin, por nuk ja doli. Ndërkohë që paralelisht, bashkë me Klodian Shahinin, Elson Reçi rezulton se kryente kultivim të lëndëve narkotike në zonë. Por Shahini nuk ishte i vetmi zyrtar vendor që është i dyshuar për lidhje me pjesëtarët e grupeve kriminale. Një tjetër drejtori i cili ka rënë në bisedat e SKAJ ECC është Henri Gert Mitri, që si drejtori DVP Lezhë, në dijenit të plot, nuk ka marrë masa për parandalimin e organizimit të lojrave të fatit. Përkundrazi, ka bashkëpunuar me biznesmenin Plum Gjoka, i arrestuar më herët në kuadër të operacionit Metamorfoza. Biseda këto, që përftohen edhe nga komunikimet e Plum Gjokës dhe Oltian Bistrit, ku Henri Gert Mitri përmendet si Gerti drejtori, i cili nuk duhet kishte marrë përsi për mbulimin e kësaj veprimtarie, pa marrë dakordsinë e prorëve. Treguesi mënyrës se si ka vepruar Henri Gert Mitri në detyrën e drejtorit të DVP Lezhë është fakti që orienton Plum Gjokën se ku duhet t'i jap rryshfet që në këmbim të zhvilloj aktivitetin e kundralishëm. Po ashtu konstatuohet edhe shqetësimi i personave që kultivojnë kanabis sativa, pas largimit të Henri Gert Mitrit nga drejtori policisë Lezhës, çka krijon dyshime sa i ka qenë i përfshirë në kultivim. Vetë fakti që Henri Gert Mitri i dërgon shkresën me koordinata në SKAJ-ECC së Klodian Shahinit është bërë me qëllim njoftimin ose kontrollin në senato pika ku ka patur parcela me kanabis nga bashkëpunëtorët e tyre, si dhe të mos marrë masa për t'i njoftuar personat që të heqin bimët. Pasi në rast të kundërt, nëse ka dëshiruar t'i azgjësonte bimët dhe t'i gjente përgjegjësit, nuk ka patur nevojë për të përdorur SKAJ-ECC, por mund vepronte në rrugë zyrtare me email apo mënyra të tjera. Po ashtu, Klodian Shahini ka vepruar i pashqetësuar duke përfituar edhe nga fakti se me Henri Gertin kanë qënë në një linjë veprimi. Shqetësimi i Klodianit fillon pas largimit të Henri Gert Mitrit nga drejtori DVP Lezhë, ku i kërkon personave që kultivojnë që të gjenë kontaktet të tjera për të qënë më të sigurt. Përfshirje policisë dhe lidhje me krimin nuk përfundon këtu. Altin Morina, një ish oficeri forcave elite Renea, i arrestuar më herët pasi në makinë u gjetë një shumë e madhe parash, rezulton se kishte krijuar një grup të strukturuar kriminal për kultivimin e lëndëve narkotike. Ky grup dyshohet se ka një nivel minimal organizimi dhe strukturimi. Durim Bami dyshohet se është në rolin e organizatorit në lidhje me kultivime të bimve narkotike në parcelat të ndryshme në zonën e bashkisë Kruj, në pajisje dhe burime njërzore. Altin Morina, si dhe shtetasi i pa identifikuar derim tani dhe me nofkën drejtori, dyshohet se kishin rolin e garantorit, kundrejt pagesave të ndryshme monetare në rastet e kultivimit të bimve narkotike, nga personat të tret, për mos ndërhyrjen e policisë në parcelat e mbjella me bim narkotike dhe më pas asgjësimin e këtyre bimve. Adrian Pikli është ish oficeri tjetër i Reneas, i cili po ashtu dyshohet të ketë bashkëpunuar me eksponent të krimit për çështje të trafikut të armëve. Nga ana jonë, është kryer analizimi i komunikimeve të kryera nga shtetasi Davis Bajramaj me kontakte të tjera dhe është bërë mundur identifikimi i një bashkëpunëtori të tij të ngushtë të quajtur Adrian Pikli. Këta dy shtetas kanë një intensitet të lartë komunikimesh me njëri tjetrin dhe bisedat mes tyre janë kryer me qëllim zhvillimin e aktivitetit të palishëm të prodhimit dhe shitjes së armëve dhe municioneve. Të dy këta shtetas kanë një bashkëpunim të qëndrueshëm në zhvillimin e këtij aktiviteti, duke siguruar armët dhe municionet, modifikimin e tyre, krijimin e kontakteve me personat e interesuar për blerje dhe shitjen e tyre me qëllim përfitimin monetar.
Në periudhën e komunikimeve, shtetasi Adrian Pikli rezulton i punësuar në institucionin e policisë së shtetit dhe konkretisht në repartin Renea. Ky shtetas, duke shfrytzuar pozicionin si punonjës policie, krijon lehtësira për zhvillimin e këtij aktiviteti të palishëm të organizuar nga i vetë dhe bashkëpunëtori i tij. Davis Bajramaj dhe Adrian Pikli sigurojnë armë dhe municione brenda territorit të Shqipërisë, por në raste të caktuara shprehen që i trafikojnë edhe nga shteti i Serbisë dhe Kosovës. Hetimi SPAK mund të jetë dritë edhe mbi dhunimin e bashkëshortit të gjyqtarës së posaçme të apelit, Saida Dollani. Një ngjarje e cila dyshohet të jetë organizuar nga Emiliano Shullazi, Arben Doka dhe Ervis Martinaj. Si pas pak, Shullazi donte me çdo kusht që Dollani të mos ishte pjesë e trupës që gjykonte dosjen e tij penale, ku akuzohej për gjopëvënie në kuadër të grupit kriminal.